Të përmenda që keni qenë edhe pjesëtari policisë së Kosovës, të regon pse vendose me u largu? Policitë Kosovës kam qenë prej vitit 2002 deri në vitin në shtator të vitit 2019. Do më që i bjenë dikon ofër 18 vite, kam qenë pjesë e policisë së Kosovës, po edhe kjo pjesë e policisë së Kosovës pak, si me thonë, më ka zonë e akua e vjetër, që nuk ka post teknologjit mjaftushme. Në më thonë, mirë po, e mboj me amë policinë e Kosovës prej themelimit, e deri tash ku ka avancu, dhe jam shumë i kënaqur me punën që e bojnë pjesëtarë të policisë Kosovës, sepse asnjëherë nuk vlerësohet nga qytetarët për punën që e bojnë ata. Mirë po që bojnë një punë jashtëzakonisht e madhe. Na policini shumë i veç jashtë, i shumë i këta që kanë olin rrugë që punojnë policia trafikut, do në automjetë e gjobitin, disa revoltuhën, disa janë të knaqën, disa janë të paknaqën. Mirë po mrena policisë Kosovës bojnë një punë jashtëzakonisht e madhe, që është që dohet mu vlerësu për qytetarëve, e që realisht nuk vlerësuhet, sepse mendojnë që policia kanë veç hajtë me shku të turë në punë edhe më këthy në shpe, me morë një pogë edhe kushtë tjetën, po les janë 24 orë në detyrë. Në gjdo moment që i kërkuhet, a i do të me dojnë detyrë. Na e morë me veç policin, tash e shuin qka po punojnë veri, po nojë policia punojnë edhe në këto pjesë tjera të Kosovës, dhe bëndë një punë shumë e modhe. Do të mi përgzu për punën që e bojnë, se onë realisht e di pi mrana qka punojnë, pi ashtë pak shihet. Dhe ta është, që ka mune me thonë, një dështim dikon i policijës, thënë që është farë policija, kena policija zynë, po, kur është një organizat që i ka mbi 9000 të punësohën, dhe më thonë, stavë dvetin, që policov stavë civil, ka mundësia të me dëbërtu njerës. Jotë mirë, ka mundësia të me dëbërtu njerës që nuk e respektojnë detyrën, që se dojnë detyrën, mirë, por nëse mirën përgjithsi, policija ka dhonë, po jep, dhe shpresoj që do t'jep një kontribut jashtë zakonisht veçantë në sigurinë e qytetarëve. Shani, ndodhin në raste, ne që na mundohemi me akuzu policinë, mirë po këtu nuk ndodhin veç Kosovë, të ndodhin edhe botën perëndimore që janë shtetë edhe shumë më herët, vrasjet, dhunimet, ndodhin krejt botën, mirë po që të na jemi një shtetë i vogël, e një minionit tjetërin, mirët vesh shumë shpejt, dhe na duke që një diçka po bëhet shumë më dhoni, që në Gjermani tash në vizit të vlo dhe gjatë kohë së më transportoj, që më dërgekin në aeroport vlo, do mënë u bloku shqiritja ta e mashin shumë normale, që është bloku rruga, se është një aksident komunikacioni, e lajmërun që gjoni rrugë alternative dhe është shumë normale të. Të na është ndryshe, të na është një aksident, kanë hup jetë në baki shumë persona, dhe ta është na e lonë fajturë policijën, pëse policija nuk punën, a realisht policija veç është të punun, zborën e rasit, të në rakuzujna mi pengun e ti me se, ajo mentaliteti që na povanumi për një punë caktune dhe ta është i e mormi edhe dolin e për Facebook, në për rjetë sociale, o bloku rruga, su bloku rruga, e humbin. Tani ka ndodhë ma shumë prej të tjerve, se sa prej atyne që vetë janë pjesë e rasit. E rasit. Kështu që unë policin e kumlonë në mënyrë vullnetare, pas e krejeva studimet e doktoratës, dhe më thonë fillova si profesor me punu, dhe e kumlonë në mënyrë vullnetare, mirë po që thëmë drejten, soherë të ishën rrugë të punu, më rënqjetë të zamra. I du, dhe më thonë pjesëtar të policisë, unë e kum posë gradë në rështerit, kum punu njësit komunikacionit të rëgurën Ferizajsh, ja kam qenë shef në rrimi, kum më dhe ishë një pjesë bukur të mirë të polizve, që kam rostë e jasë zakonisht të mira dhe knasia me më dhe shkur njeri ju, arrin me ekipën e vetë me zbulu një rast që o tentumë më shef për i të tjerve. Realisht, nësë kemi posë rostë e të rona, kemi posë aksidentet, zakonisht kur ndodhëshin me dëvdekun, me fatalitet. Knasia me më dhe jemi është kur kene arrit për shamën dëtë notës, e ka mytë një përsen automjeti, dhe ka qenë fshotin së jevë dikon, dhe nuk ka posë as kamera, as ka posë kur gjoheq, edhe me një pasyre të kjerit, që ka mytë dhe në nëngjores, hetu s'kanë qenë jetë zakonisht mirë, ka qenë, kam qenë njeri maj lumë të në ndohë në botë kërë kemi zbulu atë rast, sepse ka ndohë në periferi që nuk kemi posë ku me fillu pisën e jetimeve, posë qasoj pasyre të automjetit, edhe me ata e kanë zbulu e tu, si do, e ka qenë knasia zakonisht e modë mirë, po që nuk i kanë dhonë publicitet kësoj punët që jo zbulu një rast në këtë njërë. Sot është pak me letë, edhe, po thamë, sigur të studentet, po thamë edhe tek polisët, është pak me letë, sepse kemi kamera në gjithaunt. Dhe komunësi, nëse policia janë vigilant, edhe i rinë gati, mi kry punë shpejt,
ka mundësi nëpërmjet kamerave me lokalizu gjithmonë edhe me zonë dyshimtë edhe me denu.